Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Franca kërkon nga Beogradi zbatimin e marrëveshjes së normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe nxjerrjen para drejtësisë së autorëve në Banjsk pas takimit në Paris me presidentin serb Aleksandar Vučić. Kreu i Elizes, Emmanuel Macron, tha se normalizimi është një zotim për qëndrueshmërinë e rajonit dhe të kontinentit tonë. Macron tha se është thelbësore që përgjegjësit për sulmin në Banjsk që ndodhi vjeshtën e kaluar të vijnë para drejtësisë. Më 24 shtator të vitit kaluar, një grup serb është armatosur sulmoi policinë e Kosovës në Banjsk së veçanit duke vrarë një oficer policie. Kosova akuzoi Serbinë për organizimin e sulmit, të cilin e mori përsipër Milan Radojčić, ish nën kryetari listës serbe, partisë kryesore të serbëve në Kosovë, që është themeluar dhe mbështetet nga Beogradi. Ne duhet të bëjmë gjithçka që është e mundur për të siguruar që një tragjedi e tillë të mos ndodhë më, paralajmëroi presidenti francez Emmanuel Macron. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kritikojnë qëndrimin e listës serbe për të mos marrë pjesë në votimin për largimin e kryetarëve të komunave në veri të vendit. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë tha se qëndrimi i SBA-s është i qartë i pandryshuar. Ne mbështesim demokracinë e larmishme, gjithëpërfshirëse, multietnike të Kosovës dhe demokracinë e lirë, të drejtë dhe të lirë të Kosovës dhe zgjedhje legjitime që e mbështesin atë. Ne vlerësojmë përpjekjet e bëra nga zyrtarët zgjedhor kosovar për të lejuar të gjithë qytetarët e Kosovës të marrin pjesë në këtë proces demokratik. Mundësi pjesëmarrje kanë të gjithë qytetarët e regjistruar në veri të Kosovës. Na vjen keq për deklaratën e listës serbe, se ata do të tërhiqen nga pjesëmarrja në votimin për tërheqjen e kryetarëve, deklaron ambasada amerikane në Prishtinë. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Bashkimi Evropian i kujton Maqedonisë së Veriut se rrugtimi i saj drejt integrimit është shumë i qartë. Nuk pres në një ndryshim në kuadrin negociator, thot Komisioneri Evropian për zgjerimin dhe çështjet e fqinjësisë në një deklaratë për Agjencinë Bullgare të Lajmeve. Unë nuk mendoj se shtetet anëtare do të duan të rishikojnë ndonjë nga kushtet, është e qartë se ato duhet të përmbushen. Shpresoj se më njëherë pas zgjedhjeve qeveriare në Maqedoninë e Veriut do të marrë përsipër këtë punë, deklaroi Oliver Varheli. Opozita Maqedonasë VMRO DPMN paralajmëroi se nëse ata vinë në pushtet do të pranojnë përfshirjen e bullgarëve në kushtetutën e Maqedonisë, por me zbatim të vonuar pas hyrjes së Maqedonisë në BE. Këtë angazhim programor e bëri të ditur nën kryetari i partisë Timčo Mucunski. Ndryshimet kushtetuese nënkuptojnë shtimin e bullgarëve dhe kombeve të tjera në kushtetutë. Kjo vjen si rezultati asaj që Maqedonia e Veriut pas 17 vitesh më 19 korrik të vitit 2002 filloi bisedimet me Bashkimin Evropian për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Megjithatë, negociatat nuk do të fillojnë derisa të bëhen ndryshimet kushtetuese. Vijon të mbetet i bllokuar segmenti 3 km i aksit Kukës-Morin, pjesë e rrugës së Komit. Rruga do të qëndrojë mbyllur edhe për 6 ditë të tjera. Shkak janë bërë punimet në urën e re mbi lumin Drin. Devijimi i mjeteve bëhet tek ura Drini të Zi, rruga hyrëse në qytetin e Kukësit, dalja për Kosovë në nyjen e Shtiqenit. Ndërsa për lëvizjen nga Morina drejt Milotit, devijimi i lëvizjes bëhet nga mbikalimi i Gostilit deri tek aeroporti dhe dalja në urën e Drinit të Zi. Ura e re mbi Drin pritet të jetë funksionale në sezonin e ri turistik dhe përmbyll përfundimisht pikën nevralgjike të rrugës së Kombit, e cila krijonte trafik të vazhdueshëm. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.